Dera e kësaj gjykate ruse u zume gazetare aktivist. Të gjithë këta erdhën të mësojnë për fatin e një 38-vjeçari opozitar që u arrestua ditë më parë, pasi kishte ofenduar një oficer ushtarak në parkun e qytetit të Moskës. Rastja? Për këtë, Ilija Jashin kaloi 15 ditë në burg, se nuk ju bind policisë, teksa akuzat të tjera e rënduan atë gjatë gjykimit. Ai u fajsua edhe për përhapjen e informacionit të RAM për ushtrin dhe për këtë rrezikon të dënohet me 15 vjet burg. Qito fjalë që ndryshon nga Konashenkov ose Zonjusha Zakharova, nga këndvështrimi tyre përbën përhapje të informatave të rreme. Rusët urdhrohen të besojnë vetëm fjalët që i thot zëdhënësi kryesor i Ministrisë së Mbrojtjes ruse. Ai njoftoi të mërkurën se do të rinisin bisedimet me Ukrainën për një marrëveshje të mundshme, për të nxjerrë grurin nga portët e bllokuara dhe të minuara të Ukrainës përmes detit të zi. Представители Минобороны России в Стамбуле принимают участие. Делегаціони РОС ка përgatitur dhe dorësuar për shqyrtim një paketë propozimesh për një zgjidhje të hershme praktike të kësaj çështje. Në këto bisedime, sipas Konashenkov, do të përfshihen edhe përfaqësues të kombeve të bashkuara.